Rroga mesatare në Gjermania 2600 euro. So paguna e qira. Hate që gruja pi përne ka pastru së si qatë do që i përnen, pi merë ka 1600 tjera, se njerës më nënë që i morin ka 4500, po si bo, morin ato, Zvistra është të ma betë, se kopore, Norvegjia t'i apë shumë pore, po t'ki lovë toksa. Po plus që tash... Ku këm për moni, jo kërë vetën së në moni, bre, të përnen punë fizike, ndërtimtari, gruja të përnen që të, 600-700 euro minimumi e ki qiron, minimumi. Minimumi. Ku e ki na i thmin qirë dhe ne paqa, ose diçka, ose qa ki me hongër, qa ki me blek, ku ki me dalë, sa ki me pagu rrim, ajo, kjo. Po ati si jesin 400 euro në fund me bo diçka. Edhe që ato 400 euro, gjysa hin kredi me onë kusur. Po kur vin këtu dhe një nakim.